Të nderuar bashkëqytetar, nesër me 2 prill 2019 do të përkujtojmë më madh 28 vjetorin e humbjes së 4 djemve të Shkodrës: Arben Brocit, Bujar Bishanakut, Besnik Cekës dhe Nazmi Kryeziut, 4 dëshmorët e demokracisë së Shqipërisë. Thirrja e tyre jehon akoma mbi gjithë Shkodrën dhe Shqipërinë për të na kujtuar amanetin e tyre, për të na kujtuar ato ëndra ideale për të cilat dhanë jetën. Shqipëria është shqiptarve, e demokracisë, e ëndrave dhe e lirisë, e dëshmorëve të saj. Në emër të Arben Brocit, Bujar Bishanakut, Nazmi Kryeziut dhe Besnik Cekës, ju kujtoj amanetin. Mos lejoni të degradoj morali Shqipërisë, mos lejoni të na mallkoj historia. 4 dëshmorët të Shkodrës mbajnë përjetësisht vulën e demokracisë së Shqipërisë. Homazhet përkujtimore të 2 prillit 1991 do të mbahen në orën 10 para sheshit 2 prilli. Do të na nderoj me pjesëmarrjen e tij kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, Zoti Lulzim Basha. Jeni të mirëpritur.